Nga e diela në vendin ton pombizotron mjegulla. Në këto kushte ku shikueshmëria vështirësohet, gjasat për aksidente në komunikacion rriten. Zëdhën si policisë Ferizajt Kanun Veseli tregon se deri më tani, aksidente me fatalitet nuk ka pas. Pëthuj se gjatë gjithë kohës kam mbretru një motë me mjegull në rajonin ton. Gjendja e sigurisë në komunikacionin rrugor paraqitet të jetë e mirë. Nuk kemi pasur ndonjë rast të aksidentit të rënd. Gjatë 24 orëve të fundit janë paraqitur 9 aksidente me dëme materiale dhe një me lëndime ku janë lënduar 2 persona. Do të thotë përfshirë 24 orëshin e fundit deri në ora 00 edhe kjo pjesa e datës 2 deri më tani kur po raportojmë. Apelojmë tek qytetarët, shoferët e automjeteve që të bëjnë kujdes në motin me mjegull, të mbajnë distancën e duhur mes automjeteve, të respektojnë shpejtësinë e lëvizjes, të mbajnë krahun e djathtë të lëvizjes me qëllim të evitimit të aksidenteve në komunikacion. Veseli shton se gjatë festimeve për vitin e ri nuk ka pas të lënduar në rajonin ton. Në rajonin ton nuk është raportuar asnjë rast të lëndimeve nga mjetet pirotekniki apo incidentet me armë zjarri, vetëm është raportuar një incident pas orës 00 të natës së parë të vitit të ri, ku në fshatin e Vjetër ka qenë një incident zjarri të një fabrikë e stiropurit. Kjo ka ndodhur rreth orës 00:34. Normalisht policia me zjarr fiksit ka ndonë vendin e gjarës, zjarr fiksit me ku e kanë shuar zjarrin, policia e rajonit hetusit e stacionit të Ferizajt i kanë marrë të gjitha masat dhe po e hetojnë rastin për shkaqet e këtij incident. Policia e Ferizajt punoi me staf shtesë gjatë festimeve të vitit të ri.